Rusia ka njoftuar Austrinë se do t'i ndërpresë furnizimin me gaz nga e shtuna e 16 nëntorit, që shenjë se furnizimit me gaz në Europë i vjen fundi shpejt. Ndërprerje e furnizimit me gaz nën kupton se Rusia tani do të furnizoj me sasi të mëdha gazi vetëm dy vende europiane, Hungarin dhe Slovakin. Para se të niste pushtimin e Ukrajines në 2022, gazi rus plotëson të 20% të nevojave të furnizimit me gaz në bashkimin e Europian. Kancelari Austris Karl Nehmer tha të premten se Austria ka alternativa të garantuara të furnizimit me karburant dhe se askush nuk do të mbërdhi këtë dimër, asnjë shtëpi nuk do të jetë ftohtë. Magazinat tona të gazit janë të mbushura dhe ne kemi kapacitete me bollok për të marrë gaz nga rajonet e tjera, tha Nehmer. Ne nuk mund të shantazhohemi, shtoi ai. Austria ishte vendi i parë nga Europa Perëndimore që filloi të blinte gaz nga Bashkimi Sovjetik më 1968-ën. Këtë vit ky furnizim do të marrë fund pas mospajtimeve mes kompanisë ruse të gazit Gazprom dhe asaj austriake OMV. OMV-ja njoftoi se Gazpromi ka bërë me dije se do të ndalë furnizimin me gaz nga e shtuna, ndërsa Gazprom nuk e ka komentuar ende lajmin. Austria ka qenë njëra nga vendet e pakta europiane që vareshin akoma nga gazi rus, pasi shumica e vendeve të kontinentit i ulën importet e gazit rus, pasi Moska nisi pushtimin e Ukrainës më 2022.